shkruan Ylli Pata. Ka pasur një seri sulmesh ndaj presidentit Bajram Begaj nga qarqe e pran Berishës dhe Metës, me që kreu i shtetit refuzoi të shkojë në darkën e Misotaqisit në Athinë. E për këtë e quajnë sekretar të Edi Ramës. Në fakt ka ndodhur një zhvillim tjetër në politikën shqiptare në lidhje me zjafetin Beleris në Pallatin Maximos në Athinë. Zyrtari i PD-s për marrëdhëniet me jashtë, Kreshnik Çollaku, ka bërë thirrje për të mos mbajtur qëndrime partiake kundrejt shantazhit të qeverisë greke për Belerin, të cilin politikani i opozitës e quan nacionalist. Do të luftoj çdo ditë e çdo orë në Shqipëri për të përmbysur qeverinë e Edi Ramës, por sot Shqipëria është qartësisht përballë një shantazhi nacionalist të mbuluar me retorikë europiane. Përballë shantazheve të tilla shqiptarët duhet të jenë të unifikuar dhe Kosova në krah të Shqipërisë edhe Albini, shkruan deputeti Çollaku. Qëndrim ky që duket vite drit nga logjika polarizuese 30 vjeçare, kur sidomos me Athinën rrallë është unifikuar politika e lartë, e që në fakt përbën një qëndrim logjik se nuk ka përse ndodh ndryshe. Se Misotaqis përpara se të jetë një politikan i PPS, aleati së cilës është edhe PD, është një udhëheqës i Greqisë që po ndëshkon zyrtarisht Shqipërinë për një çështje që e keq përdor për synim nacionalist. Gazeta kryesore e Athinës, Kathy Merini, theksonte në numrin e saj të dieshëm të edicionit në anglisht se pas përsekutimit të Belerit qëndron tentativa për të grabitur pronat etnike greke në Ajmar. Pra parë në të gjitha kundërshtrimet, por edhe opsionet e kësaj krize, asgjë nuk trajtohet si çështje të drejtash politike apo të njeriu të atyre që konsiderohen grek apo janë shtetas të Greqisë. Por si gjithmonë, edhe në të shkuarën, territori i Himarës, së bashku me elementët pronësor të asaj zone, konsiderohen si territor dhe prona etnike greke. Gjë që asnjëherë në të shkuarën apo edhe sot nuk ka dalë një politikan shqiptar që ta artikulojë për krajen e kësaj teze. E sipas gjasave, ai që e bën këtë nuk do të fitonte asnjëherë vota në Himar. Rritja e votave të përfaqësuesve më të përkrahur të Athinës në Himar, Vasil Bollano dhe Fredi Beleri, ka ndodhur thjesht sepse me ta është bërë aleat Sali Berisha nga Tirana e sot edhe Ilir Meta. Përgjigja zyrtare e presidentit Bajram Begaj ndaj ftesës së Micotaqis, e cila është qartësisht një diversion i hapur, ka qenë mjaftueshmërisht diplomatike, pasi me shumë arsye kreu i shtetit shqiptar mund ta konsideronte edhe provokacion këtë tentativë të Athinës, e cila në fakt nuk është as e para as e fundit e ka një logjik të caktuar. Ndërsa të gjitha forcat politike greke janë të unifikuara për të mbrojtur Fredi Belerin, ata kanë diskutime të ndryshme me rrugët që Athina duhet të ndjekë në konfliktin me Tiranën. Në Shqipëri ka forca politike që janë në një qëndrim me qeverinë greke, Sali Berisha e ka thënë hapur dje në takimin publik me gazetarët. Ndaj Misotaqis dhe qarqes zyrtare greke po tentojnë ta trajtojnë rastin Beleri si një akt personal i Edi Ramës apo edhe i mazhorancës së tij, kur në thel, por edhe në të gjitha zhvillimet e rastit, ai është një çështje e pastër e drejtësisë shqiptare, e cila ka folur në të gjitha shkallët e gjyqësorit. Por tani Athina, pasi ka marrë edhe kritika nga qarqe amerikane dhe europiane për këtë çështje, po del me artificin e betimit, duke akuzuar qeverinë se po ndalon që Belerit bëj betimin, por në fakt edhe kjo është çështje totalisht ligjore, e ka të bëjë me statusin e Belerit si i ndodhur në mas sigurie arrest me burg, pra në paraburgim. Një person që ndodhet në paraburgim nuk mund të zhvillojë asnjë aktivitet me mjedise të jashtme përveç të aspektit humanitar. Shembulli janë ish udhëheqësit e UÇK-s në Hagë, që për 3 vjet janë totalisht të izoluar, e madje nuk kanë mundur të largohen edhe në raste ekstreme tragjedish familjare. Edhe kur ka ndodhur, ka qenë totalisht i monitoruar, duke ndaluar çdo kontakt, vetëm procesi, pra vendimi i gjykatës, zgjidhje dhe rikthimin e të drejtave politike dhe atyre individuale. Gjithsesi, moskryerja e betimit mund të apelohet si çështje në të gjitha gjykatat e vendit, madje edhe për ta interpretuar në gjykatën kushtetuese, e cila mund vendoste pikat mbi i edhe për precedent të tjerë në të ardhmen. Pra në të gjitha kuptimet, në një shtet ligjor, jo vetëm këtu, por edhe në Greqi, nuk do të kishte bërë betimin një i paraburgosur. Kjo kleçk do të trajtohej ligjërisht edhe rrugët janë. Inati i Greqisë mund të shfryhet gjithsesi, e në të shkuarën kemi parë edhe më keq si operacionet fshesa, si dëbime të dhunshme apo edhe më keq fushatat e ndryshimit të korpusit etnik dhe fetar në mënyrë masive të shqiptarëve në Greqi, të nxitur nga autoritetet helenike. To nuk i ka kryer ndonjë i panjohur për kryeministrin aktual, por babai i tij, Konstantin Misotaqis, kur ishte në krye të qeverisë greke gati 30 vjet më parë. Megjithë inatin grek, Athina asnjëherë nuk do të merrte konsensusin e të paktën BE-s në logjikën e sulmit ndaj një drejtësie që monitorohet nga Komisioni Evropian. E ky monitorim është subjekt kushtetues dhe shtetformues i Republikës së Shqipërisë, e cila drejtësinë e saj e ka të kontrolluar dhe monitoruar nga UNM. Korpus që kreun e saj e ka as më shumë as më pak, por zyrtari më i lartë i BE-s për zgjerimin. Ndërkaq, duke parë sulmet ndaj Bajram Begajt, nga ata qarqe që janë e kanë qenë mbështetës të zellshëm të paraardhësit të tij, kuptohet qartë se çdo të ndodhte nëse Ilir Meta do të ishte sot president, apo nëse incidenti me Belerin do të ndodhte kur ai ishte në krye të shtetit. Jo vetëm që do të shkonte në darkën me Micotaqesin, por sipas gjasave do të mbante edhe një miting para Pallatit Maximos me popullin e 2 Marsit të Athinës për lirimin e Fredi Smu. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.